A i shoj më shumë vetëm si ushtar, heroin, dëshmor, kontribuës ushtarak, edhe sa po i mësojmë, sepse nga jeta e ti, nga rrugtimi intelektual, në politike, më pas edhe në ushtri, deri në sakrificë, tërësisht me jetë, është një lloj mësimi kogja i madhë që në base do të doj të marrnim shembol gjithë ditë për rastet të ndryshme. Por këtë lloj shembol, ja jemi të e trajtun në jemi të e trajtun keq, në për librat shkollor, në zënësit ta, në gjeneratat e reja. Për fatë keqë politika i keshë përdor, herojt, sëpse i ndanë. Në momentin që i ndanë, i ke keshë përdor, sëpse kauze e herojve ka qenë komtarja, nuk ka qenë politikja. Asë një dëshmor heroj për lirinë e Kosovës, nuk ka ra asë për LDK-n, asë për PDK-n që s'ka qenë e formuar si subjekti i konstruktuar, si që është sot, asë për AOK-n, asë për vetë vendosjen. Pra ata nuk kanë dhënë jetë për një kauzë politike, kanë dhënë jetë për një kauzë kombëtare. Për këtë arsye janë që të gjithëve. Pastaj, në qoftë se dënë të shohësh, logjikën politike të këtyre herojve, po thuaj se gjithë fillimisht kanë qenë antarë të LDK-s, i pak të jeshtë që s'ka qenë antarë i LDK-s. Për shkak se ishe një levizje gjithë popullore, sepse kishe grumbulluar përmi 700.000 antarë.